Kthehemi këtu, mirëmëngjesi për juve, mirëserdhat. Mirëse u gjetëm, faleminderit. Na siç ju kemi si filluat ditën fillimisht. Tash po fillojmë ditën edhe tash vëmë çysh po shkon. Po filloni bashkë me neve. Shpresoj mos kemi debate të zjarra, thjesht ta diskutojmë si temë. Do fillojmë me zonin Arjeta, meqense këtu po më duket vetëm juve ju kemi pro kësaj skemës për familjen. I faleminderit fillimisht për ftesën. Kam pranësinë që më nisin tuaj dhe ndihmë vërtet sikur ne familja, ashtu qysh qeveria e Kosovës mendon për familjet tona. Dhe skema e fundit të cilën besoj që për të gjithë është e mirë se ardhur, është qeveria për familjet. Ku po e them si skema e fundit, pasi që qeveria ka pas edhe masa të tjera për ngjalljen ekonomike, për cilat ka ndihmuar shumë shtresat e familjeve tona, duke filluar prej studentëve, punëtorëve në sektorin privat e publik, pensionistëve, studentëve që e përmenda fillimisht, por edhe lehonave, për cilat ka nda shumë më për 170 eurove, një gjë që s'ka qenë më përpara dhe përfitojnë rreth 18.000 lehona. Përveç tyre, janë edhe shtesat për fëmijë, për cilat një moshe caktuar 5-0-2 vjet kanë përfituar nga 20 euro, kurse ata deri në 2-16 nga 10 euro. Është një skemë e cila i prek drejt për drejt të gjitha familjet. Kjo e fundit është jashtëzakonisht e mirë se ardhur, sepse qeveria për familjet parashet të ndihmojë familjet të cilët nuk e kanë asnjë të punësuar. E këto raste, për cilat nuk janë prek asnjëherë si shoqëri ky nivel i familjeve, është diçka që mund të përfitojnë familjet, pra të punësohen ato që nuk e kanë asnjë të punësuar. Ndërkohë në anën tjetër, zoti Muj, ku ju jeni shpreh pak a shumë kundër kësaj për faktin se këto familje kryesisht përfitojnë nga skema sociale dhe ndoshta nuk do ta merrnin si mundësi dhe nuk do ju ndihmonte atë shumë nëse e kanë një të punësuare që nuk kupton që ju hiqen nga skema sociale, nga përfitimi. Jo, në fakt, ndoshta është ne këtë që interpretim prej dikuj, mirë po nuk është që jem shpreh kundër asnjëherë kundër kësaj skeme. Unë në parem e kumë përkra edhe këtë skemë, mirë po kam qenë kundër zhvillimit të shumë skemave. Problemin në mendoj si që është një Kosovare kemë qeverisjet prej, po folim prej pas luftës e sot, ku qeverisjet të ndryshme kanë prodhuar skemat të ndryshme. Dhe sot si Kosovë po përballemi me 25-6 skemat të ndryshme, skemat të cilat nuk po jemi në gjendje të mirë mbajmë. Sepse qeverit vine, shkojnë dhe skemat në besin aty dhe sot pivujmë pasoja. Sot i kemë dikon bi 400.000 individ të cilët varen prej skemave të ndryshme dhe një popullat prej 1.500.000 banorëve është problem që të mirë mbajtë gjithë ato skema. Skema aktuale qeveria për familjen, kjo është një skemë të cilën në fakt unë e kum përkra jashtëzakonisht shumë me vetë faktin që mund të stimuloj posaçërisht përfituesit nga skema sociale, mund të stimuloj që të marrin një vend pune, sepse ne kemi diku në nivel Kosovë 25.460 familje të cilat përfitojnë nga skema sociale, prej tyre 7.040 apo 25% është shifra e familjeve të cilat i përkasin kategorisë së dytë, të cilat janë punëkërkues dhe të cilat mendojmë se përmes kësaj skeme do të aktivizohen. Edhe pse unë kam qenë pesimist dhe vazhdoj të jem pesimist sepse edhe deri më tani kemi pas skema të qeverisë të ndryshme, edhe në të kaluarën edhe në këtë qeveri të tjera kemi pas skema të cilat kanë qenë masa të subvencionimit përmes masave aktive tregut punës, ku ju stimuluë punëtorët që me një shumë prej 170 euro të bëjnë ose praktikë punë, ose subvencion punë, ose ndërmarrësi, ose vetë punësim, dhe kemi tentuar në forma ndryshme. Mirë, po kjo shumë e 300 euro tash çka do ndodh, ata të cilët kanë qenë 170 euro do të tërheqen, prej asaj do të kalojnë te 300, që është normal se 300 është më shumë se 170. Mirë, po prapë kemi problem me pranimin e punës. Një problemin më të madh që kemi që punëtorët, të cilët që ose përfitues të skemës ndihmës sociale konkret të lidhe me pjesën të cilën menaxhoj, ata të cilët punësuan përmes kriterit të papunësisë dhe të një fëmijët në moshën 5 vjeçare, sepse ashtu e kemi kriterin, ata nuk e pranojnë punën. Ne në vazhdimësi të tillëm, edhe e vitin e kaluar përmes një programi të UNDP-së kemi bën ndërgjidhje në sistemin e zyrës së punësimit me qendrën për punë sociale, i kemi pas tri kategori, kemi vendosur kategorinë 4, ku kategoria 4, si kategoria më rrezikuese, kemi konsideruar që janë familjet në asistencë sociale dhe kanë fëmijën në moshën 5 vjeçare, i kemi ftuar në vazhdimësi për punë dhe nuk kanë pranuar punë. Problemin e kemë që nuk pranojnë të punojnë edhe pse janë punë kërkues. Në fakt, mungon shprehja e punës. Në fakt, po, ata po punojnë. Unë mund të them
vesh që ata po punojnë, mirë po punojnë në mënyrë informale, nuk po regjistruhen, për detyrojnë bizneset që t'u japin një punë, të mos i regjistruhen si punëmarrës, si taksa pagues, sepse po ju konvenon më shumë. Ku është defekti? Ne e dim që defekti është që mungesa stafit në qendra për punë sociale, për kontrola më trept, edhe pse përmes masave të Covidit kemi pasur edhe kufizime në monitorim dhe inspektim. Mungesa inspektoratit punës, inspektorëve faktikisht, kemi inspektoratin e punës, po kemi një numër çesharak të inspektorëve të punës, të cilët duhet sa më shumë të kontrollojnë bizneset, të luftojnë informalitetin dhe të kthehen ata në punë. Prandaj unë kam përkrahur me tërë qenjen që këto skema të ecin përpara. Sa kemi pas një defekt që të gjithë jemi të vetëdijshëm, është janë shumë skema pa një informim të mirë, që besoj sot nesër ose deri tani maksimum qeveria do të arritë të shpalosë edhe kriteret. Kanë ardhur personat në qendër për punë sociale, ju ndajmëru, kanë thonë, po, tash qeveria neve do të na jap edhe 300 euro për 6 muaj det, deri sa të na gjinet një vend pune. Jo, jo, duhet për marrësit të kërkoj një punëtor, ju ta pranoni punën. Mirë, por në momentin që pranon punën për 6 muaj det, largohesh nga skema sociale. E atyre që konvenon, sepse ne si Kosovë kemi një defekt, kisha me thonë pak më të madh se vende tjera, sepse shumë që japim në skemë sociale, janë më të mëdha se paga minimale. Startojmë për shembull prej 1 anëtari deri 15 anëtar, ashtu e kemi kufizimin dhe sot ka paku i skemës sociale 250 euro, kurse paga minimale është 170 euro, dhe nëse bëjmë vetëm një krahasim me Shqipërinë, në Shqipëri shuma maksimale e skemës sociale është 90.000 lekë, kurse paga minimale 320.000 lekë. Prandaj krejt stimulohen për me shku në vend punës. Ne, qeveria edhe gjatë Covidit, qeverisë që është edhe aktualja, shumë herë ka dhënë dyfishim të skemave sociale. Dhe në momentin që një familje ka përfituar 150 euro, në baza të rregullta, dhe ka fituar dyfishimin 300 euro, dhe pakot të ndryshme për qeverisë, pakot të ndryshme donatorëve, lirim nga pagesa energjisë, lirim nga pagesa shëndetësisë, atëherë ka pas destimulim të këtyre familjeve që ta marrin një vend pune. Dhe unë jam në fakt i interesuar që secili të punojë për ndjesës vet, sepse kjo ndikon drejt për drejt në mirëqenien e fëmijës. Ne kemë familje me gjenerata në asistencë sociale, babgjyshi ka qenë, baba ka qenë, edhe tash edhe gjali rritet ndoshta në qatë idenë që do të jetoj për skemave sociale. Ne po dojmë që të krijojmë pavarësi. Prandaj kemi ngritë qendrat e aftësimit profesional, i ftojmë këto familje dhe ne besojmë që secili person, secili individ e ka një aftësi, e ka një talent me punu diçka. Ne kemi dikon 50-60 zanate të ndryshme në qendrat e aftësimit profesional. Në çfarë është interesimi aty tek qendrat për punë? Po shumë i vogël. Ne kemi këshilltar edhe në zyrat punësimit, edhe në qendra për punë sociale, vazhdimisht i këshillojmë me shkuën në qendra të aftësimit profesional, janë me përparësi për 3 muaj det edhe licencohen. Një licencë të cilën e merr në qendra të aftësimit profesional njihet në krejt botën sot. Dhe e merr një licencë, e merr një zanat, aty janë instruktorë të cilët, edhe kemi ata persona të cilët me të vërtetë ndoshta nuk kanë gjendje të kryjnë atë zanat, mirë po mund të kryjnë një punë krahu, sepse ka shumë punë të cilat mund të zotnosh tu po, tu po, edhe fillon me punu për mes përvojës e kryon një zanat dhe vazhdojnë me punu. Vendet punës ka të mjaftushëm, mirë po punë tjetra nuk ka. Faktikisht edhe kjo ikje masive qytetarëve të antrive të jashtë vendit, cila është duke ndodhur, edhe atje ku shkojnë, edhe atje nuk e kanë kushtet ku më di sa të mira, edhe atje punojnë punë rana, edhe atje nuk fitojnë shumë. Mirë po shkrijuën një përshtypje, ikje se rinisë, kjo mund të shqetëson më shumë, sepse edhe raportet e fundit, edhe të Bankës Botërore, edhe të statistikave ndryshme, thonë që 5-6 vite Kosova do të bjene 800.000 banorë. Dhe kjo mund të shqetëson jashtëzakonisht shumë, në qoftë se ikin të gjithë këta tri edhe neve, si qendër për punë sociale, ku mirëmi edhe me shumë çështje tjera, kemi rreth 70 kategori të ndryshme, atëherë do të na shfaqet problemi kujdesit për të moshum, kujdesi ndaj qytetarëve të tjerë, sepse nëse rinia ik nuk ka kusht të gjeneroj tokë. Është një zinxhir që ndikon në fusha të ndryshme. Patjetër se është një zinxhir edhe ne duhet ta ndërpresim këtë zinxhir edhe të intervenojmë te rinia jonë që edhe këta që janë këtu të largohen pjesë sjelljeve devijante, edhe ata të cilët që në gjendje të punojnë, ta marrin një vend punë të punojnë dhe të krijojnë gjenerata për gjeneratën, sepse për ndryshe ne nuk do të mund ta shpenzojmë çdo herë buxhetin e qeverisë, buxhetin e komunës, vetëm në skema sociale ose vetëm në çështje të ndryshme. Ata kur nuk do ta refuzojnë. Ata vazhdimisht do të marrin, sado që ne jepëm, ata do të marrin. Mirpo reforma që janë domosdoshme, reforma që janë dhëmshme nganjëherë, po duhet t'i bëjmë reformat edhe të kuptojnë secili që duhet të jetojë punës vetë. Pra, më saktë, problemi është vetë popullata që janë të motivuar për punë dhe që ta në konë mundohen me i shfrydzu bugjetin për mos me punu, ndoshta me pas pak më shumë para të gatshme. Pra problemi kryesor pak a shumë ishte kjo, edhe unë po du me pyjtë zotrin Kadriaj se si është vlerësimi juaj në këtë skemën e fundit të qeverisë, si me ndonë. Në kam të qasit tjetër për faktin që
raportet që është nga mbas lufta, KFOR-i, edhe gjitha institucionet ndërkombëtare po dhe vendore, ka qenë shembull që popullata e Kosovës nga dëshmëria për të konkuruar në punë dhe nga dëshmëria për të punuar ka qenë jashtëzakonisht të madhe dhe është. Por, zotëria që tha me këtë lloj skeme sociale dhe me këtë qasje, unë lërsoj që kjo është e padinjitetshme, është irrituese për popullatën, për faktin që të thuar qytetarët e Kosovës nuk janë të interesuar për punë, nuk janë të interesuar për punë për një pak kësi lloj nënshmuese, por për një pak të dinjitetshme, jetu në Kosovë dhe bënë një statistikë, asni qytetari Kosovës nuk ka nga dëshmëri me dalë jashtë nëse ka një pak të dinjitetshme në Kosovë. Pse unë nuk kam nga dëshmëri me dalë jashtë, sepse unë mujtë i mbuloj shpenzimet mujore dhe zonja dhe ju po ashtu. Po mos kishë ju një pak të dinjitetshme dhe ju do të ishë një listë në aty në do të kishë apliku në përplët ambasadat ndryshme. Por si rezultat, i mos kujdesin ndaj popullatës dhe do të keni të qartë. Si po mendoni ju zotëri dhe gjithë qeveritë dhe kjo që është deputete këtu se ka përgjegjësi sepse spoka 10.000 votues i ka mbas veti që kanë votu. Dhe ata 10.000 votues jam shumë i bindur që 1% e tyre e madhe sot kanë nga dëshmëri me dalë jashtë. Çka do të më bëjë me ndalë, për deri sa nuk ki pak, dy dinjitetshme. Ky nivel i të bërit biznes, kjo qeveri, dhe gjithë qeveri po flas, po edhe tani, edhe ky legislativ, nuk banë, do të keni të qartë që popullata ka më pas nga dëshmëri me dalë jashtë dhe si po mendoni, pa sigurim social, pa sigurim shëndetësor, pa pak të dinjitetshme me thonë, ne po jetona si anë legislative dhe si anë ekzekutivit mirë, a ju duhet të keni dorem, edhe një 20 vjet ju vuni e na duhet të qeverisëm. Jo, në momentin që qytetari nuk mund të përballon shpenzimet mujore, për veti, për familje, nuk rënë asë kush do pjo thamë, shumë sinqerë dhe kam pa një deklarat dhe kënë t'jujen, ju do t'jeni në krah të qytetarit, ju kundër qytetarit, sepse t'i thur qytetarit, qytetarit nuk ka nga dëshmëri me punu, danë nënë sociale, unë vetë kom punu në financën e për biznese private. Kur jo ban një pak të dini e teshme qytetarit dhe të punëtorit, asë një nuk rënë se është në nëshmuse, është tërpëruse për një të ri me në asistencë sociale. Por kur nuk mund i përbalon, a i duhet, në fakta kalon mujnë, se duhet me e kalu mujnë, a i. Tu, pa qëtër, ndërgjë, pa qëtër duhet me intervenu, sepse ne kemi disa qasje të ndryshme. Sot kemi disproporcion të pagave. Edhe ta përmbyllë dhe një diska. Mos arsyetohej me pjesën inspektorve. Në përëndim qëllimi është, edhe në përëndim është zvëglimi inspektorve. Momentin që e shëti Mustafën, tash në vetën e parë për flesë, duke marrë një pak të dinjitetshme, por e duke marrë asistencë socialit e banë aqë një gjobë të madhe, që ajë madhe dhe kom ju dhënë leksionë dhe tjerëve. Inspektoriatat e banë një one. Si? Inspektoriatat e banë ata, edhe kem mungetë inspektoriatit. Vetëm pak, vetëm dikujt e banë një gjobë, ajë për një 100 vetë tjerë kom ju majtë i gjarate që zbanë. Por në këtë drejtim ne nuk po kem këtë drejtim aparat, që tash të një të qëka ju sigurej, sa do që keni inspektora, për deri sa nuk është të këpjesa e gjobitis, lugari dhënja, harroati ato, edhe një të qëka, edhe nësi kanë bëgë të farë skema sociale, mëse fajsoni qytetarin, fajsoni në fakt legislativin edhe qeverit. Jo, këto nuk mund pajtojme as pak përshkak se në qofë se po flasëm për shumë atë cilat që di marëm. Qeveria ka ofru, një 300 euro ka ofru për po në marsit, duke pagu 70% të pagës, duke ndihmu biznesit, drejt për drejt, që ta punësoj një gjithë një punë. Po, unë e sot, jëmë shërbys publik, unë punë e një qandar për punë sociale, dhe punëtori i cili e asiston familjen, edhe monitoron 400 familje, mbrenda se cilit mujë, mesatarisht, i ka 376 euro pagë. Edhe nuk e di ku po flasëm, ku po flasëm, që ne kemë disproporcion. Jo, jo, gabim jeni këto, vish një minutë. 70% e pagës. 70% e pagës. 70% e pagës që ofronë sektori privat, që arrin ku firin 300, ashtu varë se qëfar pagë i jep sektori privat, që do thot nuk e kësha vo prasim një që sështë 500 euro që e arrin, 350 euro. Edhe, diri në 300 e arrin. Kurse, se i përket skemave sociale të ndryshme, qeveria hapa që i ka ndërmarë është qëllimisht të ndihmohen këto familje me nevoja të ndryshme, familjari që i kanë probleme të ndryshme. Por, edhe paga bazë, për shembull, në lexim të parë ka kalu edhe ligji për pagën bazë, e cila që 11 vite nuk ka lëviz, e kemi ndërmarë një hap. Pastaj, është një marrëveshje ndërkombëtare, e cila vije për dytën herë
në kuvend Kosovës se nuk kalon nga opozita, pasi që na duhet një shumis prej 80 deputetëve, e cila ndimon drejt për drejt këto skema sociale. Çka ne kupton kjo pako? Çka ka, cili është programi? Të gjitha skemave sociale, pra, ju vijnë në ndim. Por, ne si qeveri, mendojmë të ndimojmë se cilën familje cila është në nevojë, për nevojeve të ndryshme. Edhe skemat që i përmendën e që janë aktuale, shtynë që familjet të drejtohen ka punësimi. Pra, mos mendojnë të rrinë duke përfitu nga skemat nga që ndimojnë sociale, po të punësohen. Ne keni një qasje, po mendojnë që po une jam kundër skemës. Jo, është gabim. Mirë po, programi bankës botërore, edhe përkrahje prej 4-7 milion erëve. Nuk mendoni se do ketë sukses. Andaj... Jo, ajo është për reformim. Nuk është për mi ndimu drejt për drejt qytetarve, mirë po është për me bore reformën në skema sociale. Edhe në gjitha skemat, pra ndaj, sot, edhe jo sot, po sot e 23 vite, ne nuk e kemi një sistem të integruar të bazës dhonave të skemave sociale, ku mundemi me një klik të hymë, në, e kemë gjithë këtë zhvillim teknologjisë informative dhe nuk mund të hymë me një klik të shumë që familja e vebjut ku merë ndima sociale. Njani është veteran, njani në asistent sociale, njani të paraplegjekt, qetëri po në ndikon punësim informal, kemi në darje të familjes, prandaj, as nuk e kemë trungun e familjes, në një vend, sepse do ta kem trungun e familjes, se dim kush është në familje, edhe sa hyra hin, sa prej punës, sa hin prej individit, sa. Prandaj ne do të reformojmë, unë jam për me kursy buxhetin e shtetit, me stimulu punësimin. Prandaj, nëse po kërkojmë paga dinitetshme, ne do të kemi zhvillim ekonomik me pas paga të nivelit të Zvicrës ose Gjermanisë. Edhe unë kisha pas të me pas paga ashtu. Këtë llogaridhane do t'ja kërkoni vetvetes dhe listë. Unë jam zbatuar, nuk jam politik bërës. Po tashmë këto tash kon jeni të e fajsu, në pak, pra popullatën e kon? Jo, në përdu me ngrit vedin e popullatës me pranu punën, me pranu nga skema të cilën qeveria e ka djansu, me pranu punën. Vedia ngritët me aparat shtetëror jo me ndërgjegje. Edhe unë edhe të i pot ke mundësi i gram veturës më shumë edhe i kumë policisë. Po, kur është gjobitja ato, një bami të sjallë shumë. O, shkjo pare ma. Edhe në përëndim. Edhe në përëndim. A për që e ki qasi një në regull? Në Zvicër e ga ban mbeturinat qelës letër, ti e merë një gjubë. A jeshtë zë kënë nështë madhe që herën tjetër ti jep leksionit tjetër. Kush i ka fajtë të? Po fajtë i ka legislativë institucionë dhe tash në këtë rejtim, edhe ti ki një pjesë të barës. A ki, sepse që 23 vjeti merë pa këto. Edhe në fakt që pëdhu një databazë prej qendrave sociale në fakt kërkohet, jo prej neve, as për popullatës. Ja, në komunikacin nuk e informata për sistemin, sepse do të me pas informata se si funksionon shtete. As kini performansë të dobët, që qytetare nuk besën as me apliku. Edhe i gjanë mënyre tjere me apliku në punë dhe nuk aplikon të kjo. Do thëtë ju du t'i ban i thirje vetë vetës pse qytetarë nuk kanë nga dishmëri më ati. Prapë nuk e dinë se cilë është roli e qenës për punë sociale edhe cilë është roli e zyre se punësime. A the ne ju ofrona edhe trejnim. Po zyre punësimit... Pse nuk kanë besu shmeri? Jo, është e vërtet, sepse është numri me mija persona të cilët shkojnë në zyret e punësimit, pra në agencionit punësimit, Ministrisë, Financave, Punës, Ministrisëve. Të feja që nuk shkojnë, dhe është pëthu kanë pletë aplikimi, nuk përmë. Zënja e të edhe jo dhe tjetra. Edhe të qeveria, edhe qeveria shumë qartë, se edhe qeveria përdo në me bo një pagë, si që përmendan, 260 euro. Ju mune me bo, i keni votat, por cilë një është qëllimi? Me bëhat pak për me t'ik popullata, apo me bëhat një pak që për me t'ne popullata e këto? Se me një pak 250 euro nuk me t'ne asë kushtë. E qëtë paga bazë, ku kisha mëndoa një herë... Paga bazë, në qëtë paga bazë, në biznesi, thëtëm 250 euro mëjme t'i dhonë. Edhe ka bazën ligjore. Ju di që përmëruni ju një parim që qeveri tjera nuk kanë ba. E pare, ju një arë për me bëhë më mirë, tjetra, është rritë ashtë shumë inflacionë, me qitë pagë, nuk mund është më më mëshë shportën e konsume, dhe në momentin që nuk mund është më mëshë, si po më ndonjë qytetari rrinë, ju du të bani një pagë, edhe është shumë interesant. Inflacionin është vëshmë pagën. Biznesit e kanë rritë pagën minimale, ashtë një biznes shumisë e kanë 350, se edhe nuk i shkonë më qytetari, e punëtorit për në në biznes. Shumë dhe i këtë që nuk i shkonë, mirë po si pas juve do qytetarë mi stimulu me ikë, pra. Jo, jo, ju me këtë ligjë, ju një të i bosë, jo, në rritë një bosë ligjë, banë e pagën e dinitet, shumë pagën minimale,
Që e qytetari meni, për me kësë, me kitë pagë, 250 € aplikacionet për të më këtë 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 unë mendoj që arsyeja e parë është që nuk i kanë pas kushtet e punës në sektorin privat, nuk ju ka pagu tatimi, pra janë anashkalu procedurat e rregullta që regjistrohen si punëtor, edhe nuk i kanë pas një siguri në atë punë. Me shumë skema që ka ndërmarrë qeveria, ne kemi shtyr shumë qytetarë të vinë te agjencia e punës edhe të regjistrohen. Me një farë forme edhe i kemi ofru afër agjencisë ku ne i regjistrojmë si të dhëna. Edhe unë besoj që ato veç kanë fillu të ndryshojnë. Jemi duke i marë statistika që ku punojnë brenda familjes, kush ku punojnë edhe sa familje, i kemi edhe fare pa punë që kamë në dalë tash edhe një edhe në tjilë. Familjet kanë mundësi të ofrojnë tani ato familjes të mësë që nuk kanë asnjë të punësuar, e kanë këtë skem tani që ka ofru qeveria, ku subvencionon qëllimin e kemë, sidomos të shtresa më e ullët, që do thot nuk kanë fare të ardhura, të shtym të afrohen ofër punësimit. Sa mendoni që do të arkopin këtë ide, do të amore? Veç unë këtu mendoj edhe këmë thonë edhe publikisht edhe disë oharë edhe vazhdoj të themë. Nuk kemë familje në Kosovë sot pa të ardhura. Nuk kemë familje. Në qofë se nuk e konsideron të ardhë sektorin privat, në qofë se se konsideron biznisin familjar, në qofë se të përën bujqësin. Nuk e konsideron bujqësin, atje i përën 5 hektar tokë edhe fiton shumë, ose në malë. Nuk kemë familje patore, në qofë se s'kemë patore, në embulujmë. Në embulujmë atë familje në skema. Mirë po, ideja është stimulimi ty në mund punësu. Ajo që e përmendëm, qofë se punëmarë i kërkon mos më regjistru, për shak me përfitu edhe për një për skemave. Dhe ne jem të luftu këtë dukuri, që se cili punësum, për shak që i mungon sigurin. Apo për rase që nga frika për me hu vendin e punës, nuk e kërkojnë të kënë një kontratë dhe një... Do të me përzirë se në momentin që i paguhet tatimi, regjistruhet të na me automatizm dërprejet, sepse ne e shumë për mes ATK-së, e shumë për mes administratës tatimore që e ka marrë një të ardhën dhe ne e kemë sistemin. Që është një sistem i të dhënave që mund të... Po, që sistem është i ljetë, me njëre e përjashtojnë familjen. E kuptohet që ka edhe shumë nevojë në këtë sistem vërtit të ndryshojnë edhe të futën të dhëna që të kemi një sat... të individ të regjistrum si të pa pun. Ato nuk përbëjnë familje. Ata e një individ, sepse mërën anë një familje, së më në mikon 4, 5, 6, të regjistrim si të pa pun. Mirë po, e kishëm vitin e kalion, para 2 viteve, masën 15, dhe u paracetën 170.000. 170.000 vetë u regjistru në zyrët e punësimit për me përfitue prej pakos, prej masës 15, vetëm që të fitoj një shumë, e qëla shumë pasta ju ndërprekja. Ta që kemë një dhënë tjetër shumë shqetësuse, që e lexova para 2 ditëve në media, në trustin pensional. Vitin e kaluar në mars kemi pas 417.000 të regjistruar që kanë paguar të rëst, këtë vit kemi dikun 312.000, gati 120.000 është dallimi më pak që paguajnë në trust pensional. Pse? Sepse shumica e personave kanë pas nevojë me aplikuar për vizë, për me ikë, edhe ju ka nevojitën në basë të kriterve një dokumentacion që thëtë trusti pensional për 6 muaj, dhe në mirë vullnetare kam pagu, e kam marë vizën, a i më nuk dhejtë, a i nuk vazhdo me pagu më të rëst. Dhe këto e kemë këtë dalimin, pse tash kara edhe nëmë... Ato të dhënat e trustit nuk besoj që janë të kretë qytetarve që në interesu për me... Ata i kam publiku një vekë Kosove. Për vizë, po ka dhe faktor të tjerë që ndodhën brenda saj. Është një temë gjatë, në cilin do donim shumë diskutonim, por për fat të keqë kemi shukone vinduar. Zënja e gjithë për shumë shkur pëtaja fjallën se... Në gjendjen ekonomike që ndodhët Kosova, nuk është faktor vetëm pandemia, krizat të tjera që patëm, energjia elektrike, pastaj edhe me inflacioni që ka vërshu tërë vendin, janë disa gjëra që kanë ndiku në dopsimin e zhvillimit faktikisht edhe të papunësis e gjërave të tjera që pojndodhë familjes. Masat që ka marrë qeveria ndikojnë drejt për drejt e se cila familje. E uroj që ata që i plësojnë këto kriterë dhe kushtet që ka ofru me skemë qeveria të aplikojnë dhe të përfitojnë e të punësohen.
Urojmë edhe ne ashtu. Faleminderit shumë të treve që ishit me ne, ishte kënaqësi që kishim këtu. Faleminderit gjithashtu. Faleminderit. Do kalojmë një herë në marketing.